Rruga e vjetër nacionale Vlorë Fier është boshatisur nga automjetet. Që kur ka përfunduar autostrada Levan Vlorë, të gjitha automjetet kalojnë nga rruga e re, ndërsa rruga e vjetër shërben tashmë vetëm për automjetet e banorëve të fshatrave, të cilat i përshkon kjo rrugë. Si një rrugë nacionale, duhet që drejtoria e rrugëve, që varet nga Ministria e Transporteve dhe Infrastrukturës, të mund të kryejë një investim për mirëmbajtjen e saj, për shkak se edhe pse mund të jetë i pakt numri automjeteve që kalojnë në këtë rrugë nacionale, gjithsesi mirëmbajtja duhet, për shkak se rruga mund të degradojë edhe më shumë. Pamjet që po ndishtin në ekran janë filmuar nga televizioni 6+1 Vlora dhe sjellin momente nga gjendja në cilën gjendet rruga e vjetër Vlorë Fier, e cila tashmë është e boshatisur nga automjetet. Në këtë rrugë qarkullojnë vetëm automjetet e banorëve të zonës, të fshatrave të cilat ajo përshkon. Por gjithsesi, institucionet e konkretisht drejtoria e rrugëve duhet marrë masa për mirëmbajtjen e infrastrukturës të rrugës me qëllim që ajo të mos degradojë edhe më shumë.